Që që po. Gjithë këto sendet i po. Edhe ka mandi, mandi vallëzime tjera. Çdo mramje, çdo mramje deri në diskotekë deri 5 mëngjezit kom flejt. Një muj ditë jam konë në Bullgari, çdo mramje diskotekë Red Bull kom pi. Përshëndetje i ndërum. Gjithashtu edhe juve, përshëndetje. A mundesh me na u prezentu se kush je? Xhevat Kordhaku jam nga Vushtrria, Prishtinë kom kalu mas luftës, kom ble banesë, tu jetoj që 25 vite ma shumë. Tregona pak për jetën tonë, e dim se je një njeri i dalën. Legjendë Prishtinë të rasin shkot. Legjenda i Prishtinës, edhe je një njeri i natës. Që ashtu. Tregona pak për jetën tonë se qysh. Unë krejt rinin, po, unë krejt rinin kom kalu në ansambël Vështri, kom udhëheq ansamblin artistik Hasan Prishtina, nëpër koncerte Kosovë, jashtë Jugosllavisë, e gjithka, jashtë Kosovës edhe jashtë Jugosllavisë, Gjermani, kem qenë turne, gjithka, e, ka metë ajo jetë me rini, kom punu gjithë, përpara në arsim. 10 shkolla kom dhonë mësim muzikë, gjimnaz Mitrovicës, në shkollë normale, Vështri gjitha shkolla fillore, Mitrovicë dy shkolla fillore, krejt jetën me aktivitet, me organizim jetës kulturore, nëpër shkolla kom punu, kur s'ka pas aktivitet, kom aktivizu shkollën, kom programe, kom organizu, çdo drejtor më ka lut, le punën Vështri, eja ta dho banesën, kushte më të mira, kur kom tregu, sa kom rrogën Vështri, o, befasu dhe se, kom kry 3-4 vende të punës, kem marrë Vështri. Kom qenë organizator i jetës kulturore, sekretari i shoqërisë kulturore artistike, teatrin e kom udhëheq, gjitha seksione, orkestrën mandolinave, orkestrën Zmavice kom pas, orkestrën popullore. Merre me mend, kur jam propozu prej Kosovë me Nexhmije Pagarushën në Beograd me marrë shpërblimin e artë për jetën kulturore të Jugosllavisë, u quajke Zlatna Značka, kulturno prosvetne zajednice Jugoslavije. Edhe unë si i ri, jam kon jam befasu me Nexhmijen. Mendojshin Beograd që kom shku në operë, në diçka se ka qiriti. Po kur më pyetën kom atë gazetar, çka punoni, kur ju skerova 7 aktivitete i udhëheqi, e kapshin kryt besor. 7 vetë ishin duhet me punu këtu, vetëm, qysh vetëm, qashtu vetëm, i ri, kom dëshirë, sa është kjo i puna i uj, tha 7 filloj punës, 7 mëngjezit kthehna shpi, me fjet, 24 orë thash punoj kur kom program ose teatr. U më befasu, edhe ata thanë atëre, tash pe shohim se je propozu me Nexhmije, se jena i befasu, kaq i ri, Nexhmija di kush o kon. Një koncert i Nexhmijes përpara ju s'mani men, krejt bileta Beograd jo në shis, ke mujt me gjetë bileta. U kon ikonë e muzikës. Ikonë, jo, e u kon, Gjermani kur kom qenë, minjëherë, kur e kom përmend Kosovën, veç ka thonë Gjermani, Kosovë, Nexhmije Pagarusha, oh, ekstra, prima, sen, merre me në Gjermani, ka njoft Nexhmijen, jo në Kosovar, s'kemi di vlerën e sajna, na nuk dim me çmu. Qashtu edhe Vështri, kom punu prej zero s'ka pas, kur far aktiviteti, 7 aktivitete kom kriju. Orkestrës Zbavice, Orkestrën Popullore, Korin e Shtëpisë Kulturës, mandej teatrin e kom udhëheq, gjitha vetë e kom udhëheq, sot punon, si jom penzionu, koleg ma bëjnë, no, dhe kultura Vështrës po të vitash. Qështu, jeta ime ka qenë. Tregona pak, na tregova atë kohën e atëhershme, po, tregona tash pak në këtë kohën pak ku ja nise mu pjek ma shumë, po, edhe jetën e natës, so e ke e njek edhe pika të shkurta tregon. Si ku jam kthy në Prishtinë, kom ble bane çdo qendër të shtëpisë Diamond, çdo mramje, çdo mramje deri në diskotekë deri 5 mëngjezit kom flejt. Ma po ishin femna këto vipat, se qa kom bona me to, su i spjegu, ma po ishin a lodhështi ndonjëherë, Big Mama, Shkupit ajo këngëtarja. Ora 4 mëngjes isha, unë ende s'jom nxe, pash Zotin, pasha Zotin, gjysore lujti me mu, ma shumë nuk mujti, tha, ti paske rrym trup. Unë deri në 5 mëngjes thash, unë ende s'jom nxe. Çdo herë, çdo mramje, po, çdo mramje, beson deri 5 mëngjesit, 20 vjet unë e Prishtinë këtu në diskoteka. Kom bo jetë. Në për cilat diskoteka ma shumë gjitha Prishtinë, gjitha Prishtinë, ma shumë ti qëtu Marun, ma afër, e kom edhe gjitha diskoteka kom qenë. Ku kom shku qëtu Marun, se më kanë lënë 10 vjet me pagu pije, veç e jatena musafiri joni jeti, hiç. Vendin ma kanë, kur kom shku dikun, vendin, tavolin, ma kanë shkru emrin Gjeki, si mbas ka ishit rypit, tavolinën ma kanë rezervu, veç e jatena, se më kanë lënë me pagu, apo sona jo. Ty gjekje të kanë thonë, a? Gjekje, shkurt unë e jam 13 fëmijë familje, 12 vllazën e motra më kanë vdek, 13 i kom met gjallë. Pi dashnie gjithë më kanë thirrë Gjeki, Gjeki dhe kam met qështu krejt ushtria, më njofin Prishtina me Gjeki, shkurtisisht është. Po, tash kur e bëjshe atë dancerin, a qysh kcejshe a din Moderne, muzikë, unë kom qenë gjithë dhe jom vesh vështri prej gjithëve ma s'mirti. Që o dalë diçka mot, një mi, një maicë që o dalë, kom shku Beograd, i kom ble te nas ka pas. Se 13 fëmijë, e kom jek edhe dyta 13 fëmijë, baba mi gjatë tanë ditën xhepa pare më kanë mush. O kom, mush e pa pare. A besoni në Kosovë unë s'kom ble çorapa, se jo maicë ose bluzë. Gjithë sende origjinale kom ble. Jom shku në Itali kom ble, jom shku në Gjermani kom ble, Turqi gjithë. Kur Kosovë çorapa s'më kanë lënë për me ble. Edhe tash ashtu e vazhdoj, tash e vazhdoj. Alo, a? Alo, vërtet që, qyre gjithë, 280 euro kushtojnë këtu. E, boka e din çfarë firme është, ama kur e vesh në komë s'din çka ki në komë, hiç, si pendër, si kurgjë mos me pas po. E, po, amo tash stilin pe njek alo, po, a pe njek alo edhe diskotekat edhe këto. Po, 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 që Bullgari, një muj ditë jam konë Bullgari, çdo mramje diskotekë Red Bull kom pi. Që... Ja, çdo mramje. Kur je kthy prej Bullgarisë? Që sot në mëngjes kom ardhë. Sot? Në ora 7 sot kam mrri prej Bullgarisë. Se paske marrë edhe ngjyrë po, edhe e çdo natë çdo natë delshe nëpër diskoteka nëpër 30 net Bullgari, 30 net diskotekë. Qysh u bëjshin nejat atje? Atje qyr Bullgar do të me pranosh një po të popull sevdali. Bullgari jo kse na marrë si i bon 30 dhe me shku diskotekë, ta na nuk e di populli. Diskoteka nuk është që ke bo 30 vjet. Diskoteka sa ma vjet bon duhet me shku ma shumë. Pse? Organizmi që atëherë që aktivizu, ajo lyp mu aktivizu. E ma me vetën. A të do ke vetja hale që ki atë energjinë e Qatë e kom, po u çudit që edhe Bullgari. Gjithë natën nuk nalën aty vallëzu. Kur më vesë na e lodhë, hala s'jom zeja bëj. Çuditëm, a beso për fjalën e që shtu. Gjithë natën, që besoni 30 net Bullgari në diskotekë deri 4-5 mëngjezit jam konë. A mundesh me na tregu për shembull një një lloj E di që po do me py, po. Çfarë kisha propozu rinisë tonë. Perëndim gjithë shkojnë, shkollë vallëzimi mësojnë. Dash me bo jetë mirë, kur vallëzon mirë, krejt e ki shoqëninë mas vete. Po normal. E ki femnat më të bukura, e ki gjithë shoqëninë kështu se don ai prej te mëso diçka. Ty çdo herë të rrethojnë femnat. Çdo herë, çdo herë, qështu Prishtinë nuk beson prem, kom pas zonë, gjithë me femna jam konë këtu, gjithë me, me artiste ma të njofta, kom vallëzu e sen. A mundesh me na tregu për shembull para kamerës një, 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 një sekuencë shkurt të vallëzimit se qysh e bën për shembull ose e, e bëj si mbas muzikës. Po, tash është modë, nuk është si përpara rock, valceri, tango, ajo ka maru modë tash. Tash si mbas muzikës e lëviz trupin. Kurgjë tjetër, që po, bojna, lëviz, që e bojnë jo për juve. Po të shohum, po të shohum se në këtë moshë edhe edhe mos me pritue. Për shembull. Që unë ta boj, që. Që që po. Që, gjithë të sendet i po. Edhe ka mandi, mandi vallëzime tjera, si mbas shteteve, po. qysh kom, gjitha shtetet që vallëzojnë vallëzimet i di. Që kjo është. Faleminderit shumë. Edhe juve. E, unë falenderoj edhe gjithashtu. Tash të uroj edhe pushim këtu të mirë se ko ke kthy prej Bullgarisë, edhe tash është pak një ndryshim i kohës.